Mirëmëngjes sërish, ja ku jemi me Nicole Prangën, mirëmëngjes, Lisa erdhe. Mirë se gjeta. Sot duhet kujtojmë atë gjeqfishtën. Por tani kishim disa mënyra për ta kujtuar, ti e kupton, më mirë se ne të tjerët, o do ta kujtoni mënyra akademike, të thirrnim në një burr të vjetër, i cili e njeh fishtën dhe na shpjegonte diçka për jetën e tij veprën atë. Për jetën për veprën ose të thrisnim Nicole Prangën, i cili na ka përgatitur një pjesë nga lauta e malësisë, apo jo? Po. Marashutin. Marashutin. Do të thonë kjo është pjesa i kemi përgatit. Prandaj tani po mund të çohesh, shkon atje në qendër dhe këto. Dhe na reciton. Do të thonë fillo ti kur të duash. Marashuti. Te një mris, te një lajthi, kishin ndodhur tre bari. Dy me dhen e një me dhi. Njani plakë dy të ri. Mara shuci e bit e calit, dy tjem të lesi shpes të malit. Mara shuci u cme metit, anë mbani kish radetit, kish e pa pronat e mbretit. Qak për i hoti të zan fili, der ku piqet buka mdili. E sa që mara shiri, i pa dal mbretit në ftri, marë në dorë me zjarë në gjirë. Si që doke, ashtë më Shqipni. Burri fort e trim si zana, armë ti qëtë ti babë e nana. Babë të gani e nanë bërshana, vla e motër dy pistole, dy gjep nusha për Istanbole. Ky që lypë edhe gjetë, pa qënë thyrë edhe pytë, e në kuftrimën gjyqë bajrakut, e ndërprej markaradaku. E ku do që i doli pria, ati dajti edhe trevnia. Por si kripit i rabora, e la këmba, e la të dora. Edhe i shkrehu armë besnike, ato armë që në kojë etike, pa që në derë armë njësë kërshnike. E na doli bari malit, i shmirjak me bitë e calit. Për ore mashit djemëve të hotit, u kalzon të punë të motit. Punë të motit e punë të rinje, si shqiptari mas lirije. E mas dekes bardhës fej, ban të deken, si me le. U përmend të orë zana, e u thështë shumë punë të më dhana. Për lugat kur zjetana, e për luft që me dragona, ban ku qedra në viset tona. Po qka zot ka mashi sët, që na eftë vra e nuk banza? A thyra bisha nërbere, ja se tokët i mbetën tire? Ja punet në gratit rëziku, pa buku më shpime gjëtë miku. Ujku mberë si kara, pse kur mara që i suaf nda? Nuk ish me të kypa e pa, me e pas pa edhe e kish vra. Asim bet di der bërgjlia, me qin dhen që ka të shpia. S'len bërgjli me i vojtën birit, edhe miq t'ja pret mas mirit. Si edhe qetë si ka si buj, si a ka len djerë tokën kërkuj. Por as veç ka ka se di, veç u thot që miragve të ri. Pa një gjoni o djem temi, dikuj punë sot n'ka qëllu, as nuk kam se ri pas shku, njëherë pse për pas për të pështu, zogu dore pasha mu, vonë e vonë, kjo për ta zanë fjalli moqëmi si e kalan. Se sa ri as vetë se di, se i javë as e një mujë, zotë je di, nuk mund të quj. Prej që o fanë prej perëndije, mos me shkelu në makë të hije, mos mu zanë ma me punë të rimije. Zbarë dhe s'ko që i ka premtu, ah, ju djemë, ju kjo fshatru. Për nja që vra në këthil, me më mbajt ju sët në këshil. Amanet jam të ulan, meru gjanë me qumë stan. Fjallet e mbush me mos milan, me shok tu kur mos muzan. Mos muzan as mos munga, se në ditë ngutë këta gjindën vlak. Si për pufk, ashtu baruha,
Punë me fjalë, mos ta përfnoni. Buken para për t'ja aftërën. Shqiptari si as zakoni, mi besu, mos i besu. Edhe në mend kini një fjalë, zemër s'frit me ilanë ndalë. Fjalët për pa e kur mos me ilanë. U trubullt mos me ilanë në va pa va. Me i rrujt rasë sëlmume, me i rrujt qakës tërbume, me i rrujt për grusit shume. Vendin tuj me e dasht për ore, me rrujt besë mos me qakë dore. Këftu thamashi e më ka mu qu, vu gjurdin edhe u shtrëngu. Edhe në gjitë i armët mizore, ato armë që s'kishin dore, pëse më dorët mashit kur i vlore. Nëzër të flak, po flak vetime, jep të gjambë, po gjambë u blime. Por si rrfeja ku shkrep malit, lam të mirë, thot djem vetë salit. Ven breshanin bicep të krahit, edhe nisët hi e sajit. Hi e sajit bërë një shpati, e bënd stare në krytë sahati. Po zët mash, mashi ka të shku, që në për shpate në përpru, po vjen hapën të shpitu. Su i zët vjetë si ka kalu. Gjenovic mara që jeshtë njës, tek qënë mula me konis, tek qënë mula shpi e rep, ku anë buk, i verber, i shkrep. Na të fistotit shpi e parë, djallë vas djalli bajra këtarë. Prej mes ditë atyra dili, në Gjenovic kapet a i fili. Në Gjenovic të kula qunit, na të kullë bardhë bi kryt katunit. Mirë se gjajo qun i mulës, i thot mashim dherë të kullës. Mirë se vjen ti marashuti, ja këthen quni, po ty, që të nguci, me qu gjanë me lanën stanë, këftu mu dirë gjekut në këtanë. A vgjot ke qave që po dru, pëse nërëm pësët po të qëftë rëngu? Sa vgjot ke që jë ndërbari, por nuk disja për malësi. Zoti mirë ka me punue, në qofë se besën s'ke melë që ue. Kam qenë më shkodër, mram ka mardhë, taj mi ku faqe bardhë. Cilin jeti prej kra motit, e më ka marë besën e Zotit, me ku vend me kërën të hotit. Për një fjallë, e jo ma vonë. Pse më këtë natë e kisha jonë, që e fjallë pra kërën vëtë venit, dalin brigje më loku venit. Se do dalë i herë ke shpia, me shtestu këtë punë të minja. Nese më shkote prap do veta, ta i miku ju zgjatë jeta, ta ketë ndi malësi e shkreta. Këtu tha mafi e dulë me shkue, në përpiv gjegut pa pushue, si fte koha me vutue. Aj që në mula thot një fjallë, të madhit zët të qofshin falë, ndër të punë njëra të dalë. A si shkojnë mbretit nëftri, a se luft kemi malësi. Si qoftë barë, aftu bavë zoti, orën qutë për e ka hoti. Po i që fjallë ta shkrenve dvenit, dalin sënë të mloku venit. Ati punët kemi pëshu, mandej dalë si qoftë gjiku. Bravo, fantastiku Nikol. Nikol, falenderojmë shumë, sepse ishte mënyra më e mirë për ta kujtuar Gjergj Fishtën në përmjet teje. Dhe tani po, tani do të ftojmë një studios, por ky do jetë drejtori i arkivës. Faleminderit shumë, Nikol. Edhe faleminderit ju. Mbar qof për ty dhe familjen tënde. Edhe për ju. Faleminderit shumë. Pas pak ardit bidon.